Jemi në njërën prej pikave të 5 Star këtu në Arbëri, e cila sa po është rihap me plot risi të reja. Se cilat janë ato, e janë i bashkë me mua të zbulojmë. Bravo, bravo. Tash? Ajo, tash në erë një dorë, në erë një dorë. Ambienti këndshëm, pajisje të reja dhe funksionale, komoditet. Të gjithë meraklitë e fitnessit e dinë derën se ku mund t'i gjejnë të gjitha këto për të arritur fizikun që duan. Është fitnessi 5 Star, ai i cili u ofron të gjitha këto, por jo vetëm. 5 Star kujdeset që të jetë në përkim me trendet e kohës dhe kërkesat e klientëve. Pas ndryshimeve në ambientin cilin po e sheni tash, ka ndryshime sigurisht në pjesën e pajisjeve të ushtrimit, të cilat janë sjellin inovacionin më të ri në ushtrimet fizike, po ashtu edhe ambienti gjithmonë ka nevojë për një freski, për një energji më pozitive, ambient sa më relaksues, cilin besoj që mundeni mi vlerësu edhe vetash. Five Star është i hapën prej më shumë se një dekadë dhe sigurisht që kërkesat të ndryshojnë me kalimin e kohës edhe gjithmonë duhem me qenë konstant, persistent për me cilë ma të reja edhe mi plëcu kërkesat e klientave tonë. Përveç këtyre, përkushtimin ndaj klientëve tregon edhe me risinë e tyre më të re dhe ekskluzive. Pas ambienteve të reja që i kemi sjell, ne kemi sjell edhe një inovacion të ri, e cila është linja e veshjeve sportive 5 Star Nation, e cila që tregon pas një stil të veçantë dhe përkushtimin tonë ndaj klientëve. E për t'i patur këto veshje në dollapin tuaj, edhe blerja është shumë e thjeshtë. Pas hapësirave tona këtu në qendrën e fitnessit, pa tjetër veshët mund t'i bëjnë edhe porositë online në faqen poleja.com, kështu që blerja është shumë e thjeshtë. Mjafton të klikoni te poleja edhe i gjeni gjithçka që juve ju nevojitet, përfshirë edhe linjën e rrobave 5 Star Nation. I kënaqur me ndryshimet dhe veshjet është edhe dikush që 5 Starit i qëndroi besnik tash 11 vite. Sa kam qenë pjesë e 5 Starit, prej para se me hap pika e parë, dhe me thonë para tash bojnë 11 vjetë që u hap 5 Starin, dragota. Unë ka pas nevoj për ndryshime, se ka pas shumë klientel, edhe normal që ka qenë edhe amortizimi venit e pa tjetër që u dash me intervenu edhe po gëzohem se që u rikëthym se Dragodani, dhe me thonë, Narvri, dhe me thonë, 5 Star ka është një prej pikave më të mira që mund është me lipa në mënë Kosovës edhe së mund është me gjithë. Fillimisht një trejnerave nga ka njëtë mi provu edhe për me jepë këshillën në qysh përë, është një linë shumë e mirë, kualiteti është shumë i mirë i teshave, edhe janë super fit shumë përdorshme për neve që jenë aktiv të nditen me fitness. Kështu që ju kisha rekomandu kushdo, edhe është një qëmim shumë i mirë, shumë i valit që mësë sa këto qëmimet që përgjine në për këto, në për butikat, në për dugojat e Nike se këto që janë, edhe kualiteti është shumë i mirë, janë super fit.